Disa dokumenta në ngarkim në atë kohë ndaj zonjës Gjoka nuk erdhën për të përballur ligjërisht me të, po erdhën dhe u vënë dispozicion si një sulm politik. Dhe për shkak të kësaj, ju e dini sulmet politike siç janë, e zeza, e bardha, kjo qëndron, këtu ka shkelur, këtu ka bërë, por të futet pastaj në hullin e procedurave normale të hetimit dhe gjykimit, aty po është vënë re që ka dalë skarco. Sepse vetë grekët thonë që nuk qëndron më. Pra ti mund ta marrësh dhe të thuash çka bërë përpara 30 vjetësh, a 25 vitesh, po sot ajo nuk qëndron. Në prova në fakte, në ligjin tonë siç e kemi ne, dhe në ato se si janë administruar nga ana e KPK-s e KPA-s, e më pas nga ana e prokurorëve, ata thonë vetë nuk qëndron. Dakor, Karamoshi, po në këtë moment është ai momenti kur thua pse pra janë dokumenta për sulm. Jo për ta preshur. Është dokumenti për me inteligjencë artificiale, profesor. Më fal. Ajo siç e kuptoi unë, se janë disa dokumenta të cilat nuk përbëjnë sot provë, pra nuk e cënojnë integritetin e gjyqtares, qoftë edhe për ta shkarkuar atë, por janë vetëm për ta njollosur. Dhe ky është brendi e këtyre dokumentave që flasim edhe nga ana greke që ka ardhur në Shqipëri dhe është serviru si i tillë. Dhe prokurorët, ajo që kanë bërë, ka qenë thjesht që të mbyllin ato shtigje që mos komentohet më nga politika, sepse zonja nuk preket dot nga ky dokument i cili s'ka më efekte. Po mos harrojmë që kemi më fal. Ti po kërkon të më fal. Tu siç e ka thënë prokuroria ti me parprake, ti thjesht kërkon të plotësohet dosja, që unë të them, "Okej, le ta kalojmë." Nuk po them që të hetohet në një mënyrë tjetër. Plotësohet dosjen me letrën 1, 2, 3, 5, kaq. Pa çfarë është kjo? Pra, më fal. Prit. Pra nga 200 faqe bëhet 500 faqe masive e mbyll. Kështu thua ti? Kjo është.